vazhdim të turit të tij në veri të vendit, kryetari i Bashkisë së Tiranës Edi Rama ka bashkëbiseduar me intelektual të fusharcit dhe të Pukës. Bukuria e këtyre zonave, sipas Ramës, nuk ka asnjë ndryshim me asnjë zonë malore në Europë, por 7 nga 8 komuna të rrethit të Pukës jetojnë në nivelin ekstrem të varfërisë. Indiferenca e shtetit ka sjellë shkatërrimin e potencialit turistik të kësaj zone. Do vinë ditë që pyllet do mbarojë. Do vinë ditë që lumenjtë, të cilët përdoren për ndërtuar apo shtëpi, natyrisht janë më të mira se ato shtëpi që kishim përpara, do shkatërrohen. Do vinë ditë që gjithë këto potenciale, siç është potenciali i madh turistik i bregdetit tonë, të shterë. Si zgjidhje, Rama ka kërkuar angazhimin e komunitetit për ndryshimin e situatës, duke ndryshuar në radhë të parë vetë politikën. Qytetarët shqiptarë, veçanërisht në këto zona të vështira, duhet të bëhet i vetëdijshëm për forcën që ka dhe për mundësitë që ka në rast se do të ditë apo dorë atë forcë. E cila natyrisht nuk është vetëm tek vota. Vota është akti i fundit, por është tek pjesëmarrja. Tek pjesëmarrja në jetën e komunitetit, tek pjesëmarrja në jetën politike, nëpërmjet përpjekjes për ta ndryshuar politikën.